Miq dhe miqeshat pjesës tretë, përshëndetje dhe mirë se vini në këtë bisedë me formatin podcast ku kam kënaqësinë të kem një djalë të ri për krah, i cili është edhe drejtori sportiv apo drejtori i përgjithshëm i skuadrës Egnatias, një skuadër e cila është bërë realitet i suksesshëm në futbollin ton. Kledi Zenelaj, kënaqësi dhe nder që je për krah me në këtë bisedë. Kënaqësi e imja. E Kledi, këtu nga fillimi, ne këtu të pjesa e tretë ne e nisim gjithmonë nga fillimi, nga origjina. Për gjithë ndjekësit e kësaj bisede edhe lexuesit e faqes që janë kurioztar rreth ndodhive në futbollin ton, kush është Kledi Zenelaj? Familja prej ardhja? Atëherë i lindur e rritur në Kavaj, qytet i vogël me pasion shumë të madh për futbollin. Normalisht ata aty filluam edhe ato tërheqjen e parë me futbollin. Moshat do kurrit me futbollin e bukur që dikur ka zhvilluar edhe Besa e Kavajës. Jetoj, vazhdoj jetoj në Kavaj. Tani jam familjar me një djalë të vogël, një vjeç, kështu që faleminderit. Dhe futbolli dhe shtëpia në Kavaj, bëhen dy gjëra. Ati i lindur në vitin 1994 dhe mua më bën përshtypje fakti që një djalë kaq i ri është bërë, le të themi, numri 2 i klubit të Egnatias, përsa i përket edhe rolit organizativ që ke në Rogozhin, në skuadrën e futbollit. Por përpara se të shkojmë te aktualiteti, do të pyes pak edhe për formimin, edhe të na japësh pse jo disa këshilla se si një i ri me ëndra, me pasion mund të ndjekë këtë rrugë edhe të shpresoj që të ketë sukses në të ardhmen në futboll. Lidhja juaj me futbollin, cila është? Ti ke provuar edhe të luash vetë, kush shtyu drejt lojës bukur? Drejt lojës bukur, në fakt ishe babai në fillim që gjithmonë më shtynte, ishe tifoz vetë, pavarësisht se në fillimet tona kishim ato përplasjet ai herë me Interin në Milanin, gjithmonë këto kanë qenë fillimet tona. Më pas fillum të ndjekim rrugën të dy tjenemi të një tifoz të një ekipi, kështu që bëm të dy tifoz të Interit. Dhe pa më pas duke ndjekur ndeshjet e ekipit qytetit, ka qenë një kohë e bukur, një kohë e artë, periudhën që luftonin për trofe. Dhe kështu vazhdoi hap pas hapi. Çfarë lidhje ka unë në futboll? Është e vështirë më thon sepse shumë njerëz më bën këtë pyetje, çfarë lidhje ke kur s'ke qenë futbollist? Kemi provuar të luajmë edhe ne si të gjithë, por ndoshta në fushë nuk kishim aq zot sa duhet për t'ia dalë. Qartë, edhe këtu dhe pjesa të tretë asë njërë nga në nuk e qenë futbolist, thjesht dëshira edhe pasioni për këtë loj. E diri kur Kledi e ke ndjekur ëndrën në futbolit luajtur, diri në çfarë moshe? Diri në moshe 17 vjeçare. E ke provuar? Po, diri në atë moshë kur e kuptovaj që ndosha nuk jam në nivelin për të bërë diçka të madhe në futbolit, du të ndiqe një rrugë tjetër. Në çfarë rolit për qenë të luajtur? Gjithmonë kam qenë sulmues. Sulmues. Sulmues gjithkohë. Interesante, prandaj edhe Egnatia i përzihet sulmuesit aftësor më sa duket. Kur nisën, në cilën periudhë tjetër të ndër Kledit nisën menduar si ndërmjetës, si drejtues apo administrator? Në fakt ka qenë shumë edhe rastësishme mënyra se si nisi gjithçka. Në fillim të kam qenë tek Universiteti Epoka ku aty po merreshëm organizimet e gjitha eventeve sportive për studentët, me organizimin e kampionateve, me pjesëmarrje madje edhe në kampionatin e futsallit kombëtar me universitetin. Dhe aty filloi lindi edhe dëshira, po edhe po shikoja se mundësitë të ndryshme, duke pa mundësitë të ndryshme për një specializim në sports management në shumë vende të tjera, pastaj vjet atë master. Çfarë ke studiuar tek Epoka? Ekonomi. Pra ti ke një, domethënë formim ekonomik, le të themi, je te numrat për sa i përket përsa i përket studimeve që ke kryer, duke lexuar pak në rrjet, duke interesuar edhe për karrierën tënde, më rezulton që ke kryer edhe një master të International Football Business Institute. Mund të na shpjegosh pak si ishte përvoja aty, edhe çfarë konkretisht mësove ose çfarë more si informacion në këtë periudhë, më si mora të karrierës tënde? Ndoshta ka qenë vendimi më i mirë i jetës time. Ka qenë, as vetë nuk të kisha besuar që të isha një vendim i tillë, ndryshe nga të gjithë universitetet, nga të gjithë masterat, nga çdo gjë ishte shumë praktike. Të bënte të shikoje realisht se si funksiononin klubet, të gjitha klubet elitë të kontinentit evropian. Në cilin shtet të Evropës ke studiuar? Në Belgjikë, në Bruxelles. Në Bruxelles ishte edhe qendra, e kishin zgjedhur sepse ishte qendra e Bashkimit Evropian, normalisht do të ishte edhe qendra e futbollit, pavarësisht se Belgjika vonë është shuar për futboll për nivelin e lartë. Por ajo që ishte më veçantë ishte që ne nuk kishim lektor, nuk kishim pedagog në kuptimin ton, por kishim njerëz që punonin në klube dhe që vinin jepnin eksperiencën e tyre për çështje të caktuara. Vetëm një ditë dhe udhtonin përsëri në klubet e tyre.
klubet elite që ishin Manchester City, Interi, Manchester United, sidomos Parisi, ishin gjithë lektorë që vishin nga një ditë për temat caktuara për menaxhimin e futbollit në tërësi, po edhe në detaje. Po, në për klube, ke shkuar gledi për të marrë të përvoja, përveç lektorëve, ose përveç njerëzve që punonin dhe ndanin përvoja në tyre, aty në qendrën e institutit ku u shkollove. Po vetë ju, studentët, keni shkuar më pas në për klube për të marrë një ditë punë në një klub? Për shumë, ne kishim çdo muaj që të bënë një udhtim në për klube, shikonë mënyrën se funksionon në klubet, administratën, pjesën teknike, dhe kemi qenë pothuajse tek të gjitha klubet. Fillim nga UEFA dhe FIFA që janë institucionet më të larta të futbollit, më pas tek Manchester City, Manchester United, Lyon, ku kemi qëndruar për kohë të gjatë atje. Ka qenë Barcelona, kemi marrë leksione tek Fondacioni i Barcelonës, Fondacioni i Përmirësisë, si ato kanë mënyrën se si duhet funksionojnë klubet për njerëzit e qytetit dhe atë impaktin social që ato që ka futbolin kishin në shoqëri. Sidomos pjesa e Barcelonës që thotë më shumë se një klub. Një klub. A patjetër. E Kledi, çfarë kujton? Çfarë veçon nga kjo përvoja jote në emra kaq të mëdhtë futbollit botror për sa i përket klubit? Për te punës përditshme kolosale, i themi ne për te dëshirës për të bërë gjithmonë diçka më të madhe, ajo që realisht më bëri goxha përshtypje. Ishe që gjithë njerëzit fokusohen shumë tek pjesa network-ut, duke bërë si më të rëndësishme e futbollit, sepse në futboll është një industri shumë e ngushtë dhe pjesa më e madhe kanë shumë vështirë të hyjnë, sidomos që ne që nuk kemi një background me futbollin. Me futbollin e luajtur. Atë ta bëj edhe një pyetje tjetër tani, mund të jetë pak naive, por gjithsesi është kureshtje. Do të vi dita ndoshta që Kledi Zenela të thirret te njëti institut ku ke studiuar, të trasin për të ndarë ti me studentët e ri përvojën si drejtuesi Eknatjes? Ne kemi qenë realisht në kontaktet vazhdueshme me institutin, sepse nga që ishim pak student dhe gjithmonë ata zgjedhin 10 studentë që në mënyrë mos përhapen. Dhe nuk është çudi që të jetë realisht shpejt, pavarësisht se Eknatja është një klub i vogël, është një klub në formim tani e sipër, por ndonjëherë mëson më shumë te klubet e vogla që ke të bësh ti duhet të prekësh gjithasë sa në një klub të madh ku puna jote është shumë specifike. Hapi tjetër, ti dëshirohet të qëndrohesh në Europë dhe të punohesh në një klub atje apo po e mendoje që të merrje përvojën e duhur edhe një urit e dura dhe të kthehesh të kontribuojë në Shqipëri? Faktikisht jam shumë i lidhur me Shqipërinë, jam shumë i lidhur me vendin edhe gjatë gjithë periudhës që isha atje dhe mersha ato shembujt e mirë atyre, gjithmonë mendoja se si të improvizoje dhe të sjellja në Shqipëri. Edhe tani projekt apo plan kam që Eknatja ose ekipi që mund punojë i ardhshmi të jetë elitë në Shqipëri dhe në Ballkan. Dhe pastaj nëse do jetë një mundësi e madhe për jashtë, por nuk është se kam as në objektivat e afatgjata këtë pjesë. E qartë. Cila që e puna e parë në një klub futbolli këtu në Shqipëri? Puna e parë ishte tek ekipi vendlindjes, tek Besa. Një punë shumë e bukur, po me shumë probleme. Çfarë roli kisha aty këtë? Aty që drejtor sportiv, drejtor i përgjithshëm, se klubet janë nuk është se kanë stafe shumë të gjera, po të se më duhet të merë shame gjitha dhe atje. Dhe ishe një përvojë goxha e bukur, ku mësova shumë për pjesën praktike të realitetit shqiptar. Atëherë pyetja tjetër është si ishte të punonte te Besa e Kavajës, duke qenë një klub me traditë që i ka dhënë shumë futbollistë kombëtarë son, por në kohën kur ti ke kontribuar aty, një klub me financa të kufizuara, besoj. Shumë të kufizuara, probleme nga më të ndryshmet. Një sezon ishte që patëm mundësi ta zhvillonim në Kavajë, pastaj u detyruam edhe të luanim jashtë qytetit. Por ishte një eksperiencë shumë e bukur sepse ne fokusoheshim vazhdimisht tek elementi i ri. Nëse në ekipe Superligës apo tek Natja ku jemi tani nuk e kemi shumë fokusin tek elementi i ri, atje fokusoheshim shumë tek elementi i ri. Dhe shumë djem që të sot luajnë në Superligë kanë kaluar edhe nga vitet kur un kam qenë drejtues atje. Mund të përmendësh 2-3 emra lojtarësh të ri të kohës kur ti ke punuar te Besa që tani janë le të themi në skuadrat e superiore apo edhe synojnë për titull? I pari në Teddy Cara, periudhën që isha atje sezonin e parë, sezonin e dytë u transferohet te Partizani. Kemi Kacbuvin, Alessandro Kacbuvi, që për mua realisht është një ndër qendrëmbrojtësit që ka goxha të ardhmen në futbollin shqiptar, se është qendrëmbrojtës modern ku i themi.
Ka dhe shumë të tjerë, po që nuk e kanë kom, nuk e kanë bërë të hapin e madh që duhet të bënin. E qartë, e qartë. Po si u ndje si djalë i ri, domethënë që punoja në një klub të madh siç është Besa, edhe me le të themi u detyrove të ulesh në tavolina me ustallar të futbollit ton, se presidenti Biçdili për shkak është një nga veteranët e këtij doli në Shqipëri. E vërtetë është që asnjë s'e ka ditë moshën time. Të gjithë mendonin se isha më i madh se ç'dukesh. Sa moshë nisi punën në drejtori sportiv të Besa? 24 vjeç. Shumë i ri. 24 dhe të gjithë minimalisht thoshin që do të jetë 30 e sipër dhe vitin e tretë edhe gjati, vitin e tretë më ka njohë se sa vjeç isha. Kështu që duhet edhe në një herë të maskohesh sepse të parajgjikojnë për moshën. E cila ishte vështirësia më e madhe që ti hase, diçka që nuk e imagjinohet gjatë kohës së shkollës, por të ndodhin punë, do të thotë, jo çdo gjë në mëson në jetën akademike universitare. I kam pasur një trajnerit një orë Gugash Magani që tani drejton Lushnjën. Gjithmonë i thoi kur kishin probleme financiare që shiko, ne bëm futboll, po vetëm për futboll nuk po flasim. Se të shkon të gjithë java që shiko, do të vinë lekët sot, do të vinë lekët nesër, dhe i thoi vetëm për futboll nuk po flasim, po për punën futboll. Ishte goxha. Për mua që isha rritë jashtë, studiu jashtë ishe goxha si gleqme. Paradoxale. Shumë problematike kanë qime. E më pas kalove të Egnatia në vitin 2022. Do të në tregosh pak për kalimin nga një qytet si Kavaja, një tjetër më të vogël, po aty afër si Egnatia. Edhe financusit e Egnatia, sa një pronarët e klubit, janë nga Kavaja, mos ka bëj. Si ndodhi që kalove dhe ti aty? Fillimisht një patëm atë sezonin ku do të ngjiteshim në Super League, ishe Egnatia viti parë i presidentin, normalisht pat një rivalitet goxha të lartë me ne pavarësisht se kishim problemet tona. Deri në fund jam rëzitëm jetën sepse kishim bërë një ekip shumë cilësore për ju dhe aty filloi edhe kontaktet e para. Kishim kriju ekip me 1/3 e buxhetit të Egnatias, dhe luftuam deri në fund. Më pas pat largime në radhët e drejtuesve të Egnatias, kontaktet që kishim krijuar vazhdimisht edhe më krijoi mundësinë që shpalosi atë që donte presidenti më bën. Çfarë po ndodh tani tek Egnatia? Me që prej disa sezonesh është realitet në futbollin ton, fituese në fuqi e Kupës së Shqipërisë, e kualifikuar në Europë, po edhe me ardhje lojtarësh cilësor, shitje lojtarësh cilësor, klub shumë aktiv. Çfarë po ndodh në rrugëzim? Egnatia është një kantier. Kantier nga të gjithë anët, kantier nga infrastruktura, kantier nga ndërtimi i ekipit, pavarësisht se kemi një stabilitet tani, prapë ne jemi duke punuar për mërkatën. Kantier nga administrata, nga të gjithë anët jemi një kantier. Objektivi im personal, po sidomos edhe i presidentit, është që klubi të jetë elitë, të jetë klubi më i mirë në Shqipëri. Nga ana sportive, po nga ana financiare është patjetër. Punohet shumë, veçanërisht ajo që gjithmonë kam dashur të sjell ndryshim në Shqipërinë është që komplet stafi teknik, stafi administratës, të gjithë vinë punën në rënd, të Egnatia pavarësisht se stërvitja mund të jetë pasdite, pavarësisht se stërvitja është në mëngjes, vinë në rënd dhe ikin pasditën në shtëpi. Punohet deri në detajet më të fundit. Dhe gjithmonë jemi në sjelljen e teknologjive të reja në çdo sektor të pjesës teknike, të paktën ku jemi fokusuar kohët e fundit. Për çfarë po punoni konkretisht? Do dalim edhe të ndërtimi i ekipit, po më që përmendë teknikën, teknologjinë, për çfarë po përpiqesh sjellësh? Çfarë po përpiqeni të sjellni si risi në futbollin ton? Tani, sezonën e kaluar, kemi punuar shumë të pjesa analizës sportive, kolektive, individuale, bashkë, me anë të platformës White Scout. Këtu e kanë disa ekipe, por e shumë pak pa përdorin tani, nëse mund t'jenë një a dy ekipe që e përdorin. Këtë sezon kemi fut GPS-in live, GPS-et për sportistët i kanë disa klube, por asnjë nuk e ka pjesën live, që të gjithë të dhënat të vinë në mënyrë direkte të lojtarëve. Kledi, sa vështirë është të ti implementosh këto risi, duke pa që futbolli është pak a shumë sport tradicionalist, edhe personajët që punojnë të kryesisht kanë një të kaluar si futbolist, edhe kanë kaluar rol drejtues automatikisht
vetëm se kanë qenë titular, do më thënë, në rinin e tyre të disa skuadrave si Pressing Torres, si Tonik Morçun me këto teknokraci dhe kam fatin, kam fatin e mi që kam trenerin që është trener i ri dhe shumë i hapur të teknologjisë, e përdor edhe ai, e përdor shumë edhe duke pa që presidenti, edhe presidenti është presidenti i ri, jo me shumë lidhje me futbolin, edhe ai është shumë i hapur te kjo pjesë. Çuditërisht nuk kemi pas fare problematika të tilla dhe çdo gjë ka qenë perfekte deri tani. Na është dhënë dorë, punojmë kur janë. Dorë lirë, e qartë. Ti vetë cilën filozofi futbolli para pëlqen? Filozofi është pak vështirë thuhet, sidomos futbollin shqiptar, por unë më pëlqen futbolli që ka më shumë kundër sulmit. Futbollin nga poshtë, nisët me sulmet shpejta. Më pëlqen shumë Simone Inzaghi i Interit, mënyrën se si e ka implementuar futbollin. Dhe shpresoj që edhe trajneri, pavarësisht se trajneri është pak më ndryshe, të implementojë një futboll që fillon nga poshtë me shumë pasime dhe me dalje shumë të shpejta në sul. Klidi, ti ke marrë pjesë në përzgjedhjen e trajnerit Edir Tetova tek Egnatia apo ka qenë një zgjedhje e presidentit? Atëherë, si funksionon domethënë? Tetovës ishte pak është pak interesante historia e tij. Në fillim nuk e njeha, erdhi në fillim me rekomandim të presidentit. Momentin e parë edhe unë isha mercatoja e parë që realizonim tek Egnatia. Ishte djalë i ri me shumë fjalë të mira nga të gjithë njerëzit që kishin punuar me të, por nuk pat kohën e duam. Fillim nuk pat kohën e duhur, pastaj me largimin e tij dhe ardhin në shpëtim Durrës. Kthimi i Tetovës ka qenë zgjedhja ime. Tani duhet pyesja, me Tetovën diskuton për shembull teknikisht, flet edhe për pjesën që më pëlqen futbolli me kundërshtim, jam kuriozitar. Merr pjesë në ato diskutime drejtori i përgjithshëm një grupi? Atëherë, normalisht nuk do të marrë, por ne funksionojmë të tillë, nga që jemi shumë pak veta dhe jemi shumë të lidhur. Tregoj një histori faktikisht se sa diskutojmë, një ndeshje në transfert me Kuksin, sezonit kaluar, e marrë në orën 3 mëngjesit, edhe i them për X lejtarë, nuk duhet e përmend emrin. Them, a e ke bërë analizën këtij lejtari? Çka ka më bërë në thotë orën 3 mëngjesit i merr në telefon? Shikoj pak të shumë edhe më thuj pas të mrava, në 4 gjusë më ka marrë, në 4 gjusë mjesin, që më ke bërë, më thasë, më ke hapë shumë punë dhe ne. Më dhe, anë diskutimet tonë janë kaq të detajuara sa... Sa më ndodhe dhe kur jeni në gjumë, do më thëmë, njëri për ju së qohë dhe telefonu pa tjetër, pa tjetër. Shumë e qartë. E tani e keni arritur shumë fitore, kupa, Europa, qëfar po bëhet diçka të Egnatia që ne nuk e shikojmë, sepse rezultatet që duken, kemi sy të gjithë, do më thëmë, shkojmë stadium, ndjekim nga televizori, po diçka e re që pritet ende ta shikojmë, por që ju po punoni edhe ne nuk e kemi parë. Në të thashtë në në fjetim, ajo që duham të realizëm është që të jemi paktën të klubet më të mira. Klubet më i mirë nuk mund të jemi, sepse ato do shumë kohë që të arrijë diçka ati, po të jemi të klubet më të mira dhe të cilëm atë futbolin që trajneri ka në kokën e ti. Gjithmonë e thëmë që është një nga trajnerat më të mirë që ka Shqipëria dhe ka realisht një ide shumë qarta për futbolin e ti, futbol shumë të bukur. Dumë të vjen në dispozicion gjithë burimet njërzore dhe financiare për trajnerin që ti implementoj atë që kërkon. Ajo që nuk duket është puna, është vetëm puna. Pun e madhe, shumë e madhe. Edhe afrimiteti që kanë gjithë njerëzit që janë në klub, duke fillu nga lojtar deri tek presidenti. Lidi, dallohesh që ke shumë pasion edhe ke edhe një formim fort profesional për ta kryer këtë punë. Tani kjo lojë është edhe punë emocionash. Pak ambienti, pak presioni, pak shtyse nga qyteti, futbolli si metaforë e jetës sociale. Sa e vështirë është të krijosh një klub elite në një realitet vogël si Rogozhina? Ndryshe do të flisim për shkakun sigurt të merrnim tani të gjithë Egnatian si klub, le të themi, dhe ta çonim në Shkodër, ku ka njerëz, ka pasion, ose ta sillim në Tiranë, ku ka shumë tifoz Partizani Tirana. Sa e vështirë është që të kryen këto punë një realitet me pak tifoz, me pak njerëz? I ka të dyja anat, si janë pozitive dhe si janë negative. Normalisht një qytet që ka tifozëri shumë të madhe dhe ke depresion shumë të madhe dhe koha për të punu nuk është maksimale. Në Rogozhin, pjesa e presionit tifozëve nuk është shumë i madhe, se nuk është se ka shumë tifozëri apo tifozëri të zjarë, tifozëri të organizuar. Kështu që mendoj që i ka të dyja anat. Gjithsesi, gjithmonë gjithë duan që të kenë një stadium të mbushur me tifozë, sepse ajo është në fund ditës ajo është motivi dhe ajo është arsye pse bëhet gjithë ky futboll. Kështu që
Mendoj që nga pjesa teknike dhe nga pjesa shkencore është më kollajt të veprosh atje veprosha se sa në ekipe të mëdha ku presioni është më i madh. Po këtë paragjykimin e keni ndjerë për shembull ndeshjet e kampionatit të mos skuadrave vogël të tani do vinë tot në mund e keni ju shërben kështu si shtys si motivim shtes për si shtys nuk mund të them sepse ndjem çdo ditë faktikisht. Dhe sidomos nga mediat aty realisht ndjet impakti dhe mbrëm po bën një diskutim me trajnerin thashë ja, shiko se ni dole kampion dimri po shumë pak pa përmendin që Ignati është kampion dimri e ndryshe të ishte nëse të ishte Partizan nëse të ishte Tirana po edhe Dinamo ishte diçka ndryshe do më shumë gjithë kjo është fakt dhe historia nuk shkruhet për një vit historia do vitet shkruhet kështu që edhe klubet që kanë histori dikur kanë qenë klubet dhe dikur, kështu që si e kalua dramën Duamena? Duamena ishte rast që nuk e di çfarë them, nuk e di realisht çfarë them, na kalon një breng shumë të madhe që nuk e dim nëse do kaloj. Ishte një njerëz i jashtëzakonshëm, ku nuk e prisa që të ndodhte diçka e tillë në fushë. Pas ndeshjes më të ndrejtën, pas ndeshjes me Interin, shpesh i thoja nusës në shtëpi, të ndodhë diçka e keqe, se gjithë ky sukses i ekipit, gjithë këto gjëra kaq të mira, gjithmonë si janë diçka të keqe mbrapa. Po kur nuk kisha menduar që Duamena të shkonte në atë mënyrë. Po me presidentin, si janë marrëdhëniet, sa shpesh është komunikimi? Me presidentin jemi më shumë se me familjarta. Gjithkohës në kontakt me ekipin, gjithkohës në për çdo lloj problematike, është në ekip, është në klub, vjen në rinj tek zyra ime nga mjesi deri në darkë me mua, kështu që është gjithkohës në dispozicion tonë për çdo lloj gjë. Për lojtarët, Kledi Zener është drejtori apo shoku? Të dy anët. Të dy bashkë. Të dy anët. Të thashë jemi familje faktikisht sepse rrim gjithkohës bashkë edhe tek pjesa hotelit, tek çdo lloj grumbullimi, unë jam prezant me ekipin, do të afrohesh me sportistën. Kënaqësia më e madhe që ke marrë deri tani nga kjo punë? Kënaqësi ka shumë, por rezultatet patjetër që janë ato dhe kur shikojnë që puna të shpërblehet, është kënaqësia më e madhe kur shikojnë rezultatet për ato që ke punuar gjithë kohës. Dhe kemi qenë një ekip sidomos vitin sezon e kaluar, jo këtë sezon. Kur kemi pas shumë pikpyetje. Duke filluar nga unë i pari si drejtues bashkë me trajnerin, kemi pas goxha pikpyetje nga ambienti dhe kur shef rezultatet që kemi marrë më pas është diçka realisht shumë e madhe për ne. Kledia, e prisit bëhesh drejtor sportiv edhe drejtori i përgjithshëm në moshë kaq të re apo mendoje se do kishe diçka shkallë për të ngjitur derisa të arrijë këtë pozicion? E them prap, përsërisht janë klubet shqiptare që funksionojnë në këtë lloj mënyre sepse në realisht nuk e prisja një punë me kaq përgjithësi në ndoshta tani po sidomos tek pjesa e punës tek BESA. Por klubet shqiptare funksionojnë me pak njerëz dhe kjo to hierarkitë shpesh digjet. Ndaj në Shqipëri e kisha detyrim ndaj vetës që të punoja sepse nga pjesa e shkollimit ku vija nga ajo që realisht kam si bagazh ndim e kisha detyrim ndaj vetes që të punoja në kupolat le të themi më drejtuese të gjitha klubeve. Për sa i përket futbollistëve, do të thuash, e di që ti tani je pozicion drejtues dhe ke vështirë me veçu emra, po le të themi 3 ose 4 futbollistë për cilët ti je krenar që janë përzgjedhur edhe nga puna jote, edhe tani po bën mirë tek Ignati apo vetëm futbollin shqiptar në përgjithësi. E po fillë vetëm me lojtarët e Ignatjes me që i kam lojtarët aty. Një krenari le të themi deri tiku është duke fillu nga Porta është Aleni. Vinte nga një sezon jo shumë pozitiv me Laçin që qëndroi gjithë sezonin në stol. Në atë periudhë ne kishim dy alternativa tjera. Është një nga miqtë më të mirë të faqes Aleni Shere. Patjetër. Prandaj po fillu edhe me Alenin. Kështu që është realisht isha kundër gjithëve. Në momentin e përzjelljes, jo nga cilësit, se nga cilësit Alenit e njëjtë gjithë Shqipëria, por ishte problemi që kishte një periudhë kohë gjatë që nuk lunte. Dhe këto lojtarë përgjithsisht që nuk luajnë dhe ju jep mundësinë është kënaqësi që kur dash problem më pas. Është Aleni, është njëta histori edhe me Fangajn që po vazhdon ta rregullisht jetë,
djalë shumë punëtor, djalë shumë i mirë për grupin nga gjitha anët dhe ka bërë dy sezone, po bën dy sezone shumë të mira me ne. Të dy djemë du t'i përzjedhëm, sepse generalisht ata që kam pas shumë pikpyetje në fillim për të dy. Vjet për shembull tek Ignati më pëlqente shumë Redi Casa, lojtari i krahut, edhe mendoja që ky do bëj mirë, do shkoj edhe në kombëtare, ndoshta me këtë formë, por pak qëndroi te ju edhe shkoi sërish jashtë vendit. Do më tregosh pak për rastin e tij, si erdhi në Rogozhin edhe më pas tratativa për Redi Casa? Faktikisht është një rast që na kalon edhe pa gjumë për periudhë shumë kohë të gjatë. Çfarë ndodhi? Ishte fillim faktikisht indicia presidentit me një menaxherin e tij italian që e kishte ndjekë kështu këtë pjesë ku ishte tek Parma, te akademinë. Një djalë me goxha potencial, por kur nuk bëri atë hapin që duhet bënte dhe që ka potencial, akoma ka potencial për ta bënë. Lunte në Bullgari, pothuajse nuk ishte aktivizuar fare për ju kur na u sugjerua. Ishte problemi i modulit, sepse në atë periudhë me trajnerin Duro në lunin 352 edhe ishe pikpyetje se ku të aktivizohen. Gjithsesi, profesorët ta edhun në kip, do të marim edhe ishe goxha, le themi, problematike negociatat me klubin bulgar. Ishe njërës shumë të vështirë dhe në momentin që arritëm, tilinim edhe përqindje kartoni edhe pastaj ta finalizoshim. Ishe edhe kërkese trajnerit, ishte trajneri Duro për ta sjellë në kip. Dhe kështu shkoi. Fati i Redit dhe i Ignatias ishte që trajnerët e tova ndryshë formacionin, nga 3-5-2 kaloi 4-3-3 që e nxorën në pat gjithë potencialin që kishte Redi. Ka goxha akoma potencial për tregu, sepse besëm që s'ka tregu as 5% në vetë. Pra e ka edhe dy hera që për... Ka shumë, për po du të fokusohet e futbolli luajtur. Okay, është okay. Problemi i djemve të ri. Mendon që mund të jetë afër kombëtares Redi Casa? Tani domethënë mund të flasësh lirshëm se nuk është drejt për drejt lojtari i skuadrës. Është joni akoma sepse ai është në Hozim atje dhe fakti që nuk po bën mirë le një derë të hapur për të ardhur prapë tek Ignatia. Por unë e shikoj larg kombëtares sepse për të qenë pjesë e kombëtares duhet vazhdimsi. Po ju ofrohen më shumë menaxher tani, më shumë agent, më shumë ndërmjetës për të sjell X apo Y lojtarin në skuadrën tuaj, duke qenë se ekipi po ka rezultate, po ka qëndrueshmëri, po flitet edhe në ambient që është një nga klubet që ka garanci financiare, ku njerëzit paguhen kohë dhe janë korrekt. Menaxher ofrohen shumë, po mënyra se si ne punojmë tek ekipi është totalisht ndryshe. Unë gjatë gjithë vitit merrem me analizimin e lojtarëve nga gjitha tregjet. Dhe nuk është se presim le të themi shumë nga menaxherët. Unë punoj me dy, jo vetëm me dy, punoj me shumë, po me dy nga menaxherët që realisht kam marrëdhënie shumë të mirë është Franci që ishte këtu me ju. Edhe Indri Caca, me të dy punoj më shumë në pjesën që unë përzgjedh lojtarët dhe ata bëhen ndërmjetësues për të mësuar lojtarët. Për t'ia ofruar. Jo lojtarët që përgjithsisht ata i kanë, apo menaxherët e tjerë që i kanë. Paktën kështu kemi funksionuar deri tash, normalisht jemi të hapur për të gjithë, ka dhe momente që X lojtar, X menaxher na e sjell dhe rishikojmë, po përgjithsisht funksionon në këtë kontekst sepse unë di shumë mirë se çfarë do të trajnerë, unë di shumë mirë se ç'i lojtar doj, pavarësisht se mund të pëlqej apo s'mund të pëlqej mua, është lojtari që duhet të përshtatet skemave të atij. Kledi, si funksionon që ju duhet gjeni një zëvendësues për një lojtar përpara se tik? Apo varet nga oferta financiare që vjen nga jashtë? Fillimisht vlerësojmë ofertën. Vlerësojmë ofertën jo vetëm nga pjesa financiare, por edhe nga pjesa e klubit. Zhvillimit që ka dhe interesi që ka për lojtarin, momentin që diçka pozitive për lojtarin, dhe që realisht e ndihmon lojtarin të zhvillohet, nuk do intereson zëvendësuesin. Kemi potencialet aktualisht, në më thot, tek pjesa e shënimeve që ne kemi dhe që më vazhdimisht kemi edhe 50-60 lojtarë që janë gatshëm në momentin që të kemi një largim. Sa po punoni me futbollin e moshave? Ka potencial në atë zonë të Shqipërisë, sepse besoj Rogozhina duke qenë qytet i vogël, aq lojtar, aq futbollist do prodhoje. A i keni shtrirë për shumë kërkimet edhe le temi Kavaj, Lushnjë, Peqin në... Futbolli moshave aktualisht është në vitin e parë të ndërtimit. Sezonin e kaluar nuk kemi marrë shumë këtë pjesë, tani kemi ngritur një strukturë drejtuese këtë pjesë e moshave. Jemi hap më shumë këtë pjesë e qytetit Lushnjës, duke parë që edhe ekipi i parë nuk është thjesht në nivelet shumë të larta. Edhe jemi fokusuar tek ajo zonë. Fati joni mirë viti i parë kemi krijuar pothuajse të gjitha ekipet
që janë pjesë marrëse në kompeticione, sepse nuk ka pas fare akademi, nuk ka pas fare futboll moshash. Tani kemi kryer gjithë ekipet, kemi kryer edhe ekipin e vajzave, dy ekipe vajzash, edhe besoj që do në një të ardhme 3 vjeçare mund të fillim nëse do kemi diçka për të mbjellë, por akoma nuk kemi fokusuar. E rëndësishme për ne është tash është pjesëmarrja në kompeticione, thithja e elementit të ri në sasi, më pas do fokusohemi në cilësi. Po trajnerët e moshave janë kryesisht futbollist nga Rogozhina që kanë luajtur më parë apo janë edhe po, janë dy trajnerë moshave që kanë qenë futbollistë, pastaj pjesa tjetër është nga Lushnja dhe nga Kavaja. Një pyetje për krye familjari, futbolistët e moshave që vinë të aktivizohen tek Egnatia duhet paguhen siç funksionon edhe në krye qytet, edhe në qytete më të mëdha, apo është paguhet vetëm trajneri me rrogë nga klubi dhe më pas trajneri me rrogën të plotë nga klubi? Jam vetëm mosha 11-13 le të themi që paguajnë një kuotë 2000 lekë të reja, dhe aty kanë përfshirë transportin për gjitha ndeshjet, kanë bazat materiale, kanë gjitha. Ndërkohë 15-13 e sipër, 15-17-19-21 nuk paguajnë asgjë. Janë gjithë të mbuluar nga klubi, rrogat e trajnerave dhe udhëtimet, çdo gjë është mbuluar nga ne. Domethënë me këtë vizionin që po na shfaq këtu Kledi për sa i përket skuadrës së Ignatias, besoj që nuk e di, në 10 vitet e ardhme sukseset do të vijnë, por kjo është përshtypje personale. E rëndësishme është kemi vazhdimsi. Kemi vazhdimsi nga ana e investimit, dhe të kemi letim kur them ne pak sukses me rezultate. Suksesi me rezultate na sjell si të ardhura, momentin që edhe presidenti që investon vazhdimisht merë diçka mbrapsht, atëherë investimit është më jetë gjatë. Përse për këtë asaj misores famshë me Interin në Itali gjatë verës, si e përjetove dhe personalisht duke qenë vetë tifoz i Interit që nga familja? Që ka pa besushme, faktikisht, më merë në gjesë presidenti, ka që ora 7 e gjusë më gjesit, më merë në telefon edhe më thëtë, si e këtë të luim me Interin në gusht, që po tadëshi dhe me mu e gjithë mu tadëshi në gjithë. Jo thë se të ta rrugullim se kemi një opcion. Por ne kishim edhe ndeshjet e Europës atë periudhë kur po vendosnim. Ndeshja parë kishe përfunduar 1-1 ndaj Araratit dhe kishim realisht kishim mundësit mira për të kaluar dhe qëllonte që duhet luim në djelen me Interin dhe pasat mërkurën me Arisin. Edhe i them që mos e diskuto fare, ti mos më pyet mua për këtë gjëra se klushëm me Interin për ne ishte diçka shumë e madhe. Fati joni keq që nuk u kualifikuam dhe patëm pastaj kohën e plot për të organizuar për ndeshjen. Po nga përvoja profesionale si ishte takoje homologut të tu të klubit si Kalter? Dalte përsëri te ajo gjë që ne akoma nuk kemi klub futbolli në Shqipëri. Sepse momentin që arrin tek stadiumi mund kishim 20-30 veta njerëz, ishin vetëm atë pjesë administratës parë, ekipi i Interit kishte ardhur akoma dhe nuk dije se ku të drejtohesh përpara, le të themi, ku të shkoje për diçka, ku të shkoje për diçka tjetër. Ishte eksperiencë realisht e veçantë që do kujtohet gjithmonë. Ku dhe morën fanedhën? Asnjërit, sepse duhe që më përpara të mërshin futbolistët, më intereson dhe që futbolistët të mërshin fanelat, të kisha të knaqër, po. Të shionë dhe të update. Po, kujtimet nga Europa, botë ndeshje shumë mira në Araratin Armenis, pak fati le të themi, se penaltit mund cicohen edhe fatma, nuk ja dolet kalonit turin. Sa u zhgënjë edhe presidenca, apo edhe vetë ambienti? U zhgënjë shumë për mënyrën se si u eliminua, sepse ishe i goditje e madhe. Problemi jo një që se rritëm shumë për qëmërit me ndeshje në Armeni. Në Armeni zhvillon një ndeshje shumë të mirë që pjesën e parë me raset e rejti kasës mund të këshin fituar ndosha dhe 2-3-0, sepse realisht patëm një nëmblersim nga ana e Armenve nda ekipit tonë. Po. Edhe prandaj shkoj mënyra se si shkoj pjesa e parë ndeshjes, pa dhe komplet ndeshje në Armeni, rritin goxha për qëmërit. Dhe kur rrit për qëmërit artificialisht, ke mundësi të zhgënje shumë. Ambienti u zhgënje shumë, saj që ishin gati të mërshin më dhe masa drastike, por fati joni mirë që qetësuam gjërat edhe... Për fat mirë nuk bët një lëvizje që kam bërë klubet shqiptare ndër vite, që një zhgënjim sportiv
shoqërohet me masa drastike. Masa goxhat të mëdha kishin për të marrë, kështu që e mirë është që u sheshuan dhe patëm kohën e durë për të gjithësuar. Kombëtarja shqiptare e futbollit është kualifikuar për në Euro 2024, drejtori i përgjithshëm Ignatias Kledi Zenele. Cilët lojtarët skuadrës së tij do të parapëlqente? Jo do të parapëlqente, po mendon që do ta meritoni një mundësi? Mendoj që Aleni, vazhdoj të them që Aleni, duke qenë që ka qenë pjesë është rrit, një ndeshje miqësore është rrit edhe nga kombëtarja, dhe si portier i tretë, por ndoshta edhe si portier i katërt mund të thirrë për kombëtarin, mund potencialin e ka, të gjitha elementet i ka. Po me zyrin e një njeriu që një futbollin, cili futbollist nga ata që ka Ignatin në dispozicion, do të rriten sportivisht në vazhdim dhe do të surprizon ambientin e futbollit tutje. Faktikisht kemi 2-3 elementë që kemi përqëshmëri. Një ndër të është Gjemajli, që akoma nuk e ka dhënë 100% e vetë, po që ndërmbrojtësi. Pat një të shkuar të Sunderlandi, por dëmtimet e gjitha e këtë në mbrapsh. Besoj që ka goxha potencial për tesë për para. Kote fundë është vëzhgur të kanë kombëtarja Kosovës dhe shpresojmë që tjerët në ndeshin të misore që kanë në mars. Është Gjemali, janë edhe dy djemë të ri që kam pëqëmëri realisht më dha, por të shikëm që si të japën hapsirën dur një ndërtoshën Muhammed Lemine. Lujta që është aktivizuar së fundi. Është aktivizuar së fundi, ka shënuar edhe ndeshinve të utën, edhe sulmon si Kraut Gjoheli. Ka realisht potencial për tesë për pash, person që t'ja vendosin minutajnë e duhet në dispozicion që të nëzirin pa aftësit të ti. Objektivi me afer që ke personalisht? Supergrupa. Po ëndra më e madhe? Grupet e konferencë ligës me Ignatin. Me Ignatin, në dhe ekip tjetër shqiptar, pak në cika, por duke pa që kemi njës një rukë të mirë, ato janë ëndra dhe objektivë. Po, këtë biseda e shiove? Shumë. Miq dhe mi keshat pjesës tret ishte knajsi e madhe, po që edhe një nga bisedat mosimore, le temi, për Kledi Zenela, që ndau gjithë përvojën e ti me ne dhe me knajsi morëm shumë detaje, shumë njohuri, edhe shpresoj do më thënë që në Shqipëri të ketë personazhe me kaq shumë ëndra, me kaq shumë dëshira, me kaq shumë përgatitje, por që t'i vënë edhe në shërbim të shoqërisë sonë, siç po bën Kledi. Kledi sinqerisht si se knejsi.